Mirë, takohemi sot në këtë të premte të datës 7 tetor. Konkurora shënon 22:30. Zonja dhe zotëri, jemi mbrëma dhe mirë se jeni bashkuar me emisionin tim, emisioni i cili do të ndalet sot në dy tema që i kam gjan: art figurativ dhe skenë teatrore. Për çfarë do të flasim fillim? Shikoni, nëse doni të njihni një Shqipëri lakurike të trisht, një Shqipëri bardhë dhe zi, njihuni me Shqipërinë e Olcen Gripshit. Dhe kur ta keni parë dhe kur ta keni prekur dhe kur ta keni njohur këtë tip Shqipërie, do thoni, po, unë jam banori këtij vendi. Pse? Është fare thjesht. Në 34 veprat e ekspozitës më të fundit të hapur në galerinë e arteve figurative këtu në Tiranë, artisti ka sjell piktura, instalacione, videoarte, të cilat në vetvete janë copëzat e Shqipërisë së 2016. Sa Shqipëria që ne kemi e prekim dhe mbi të cilën ecim çdo ditë. Është në fakt një Shqipëri ku herëherë ranxin dhe ku femra mbulohet ndërsa mashkulli zbulohet. Ku ka pyje të djegura, ka lumenj të ndotur, ka plera gjithandej dhe artisti Gripshti nuk ka falur sepse ka sjell Shqipërinë siç është. Atë për cilën ne sa herë themi. A thua ky është vendi ynë? Unë e kam parë dhe kam prekur ekspozitën e artistit Gripshi. Jam trishtuar, duke thënë si ka mundësi që unë jam banori këtë vendi. Por, duke qenë se nuk arrita të kuptoja disa simbolikat e ti, vendosa ta thras dhe ti them mi mbrëma që është bashkuar me mua, mi mbrëma Gripshi. Mi mbrëma, faleminderit. Shkënaqësi që jam. Më shumë një kuriozitet, çfarë simbolizon papioni yt? Papioni im... Êshtë thjesht papion, apo? Jo, është thjesht papion. Ne artistët jemi pak disi çuditshëm. Bravo. Dhe çdo gjë jemi të kujdesshëm, ta zgjedhim në mënyrën e duhur dhe në simbolikën e duhur. Ky është një papion në cilin unë e kam përdorur gjatë martesës time dhe kështu që është... Nuk i ndahesh? Nuk i ndahem. E ke për fat apo? Për fat. Okay. Dhe sot kam marrë në studion tuaj për herë të parë, ndoshta wow. Si fat. Wow, fantastike. Pse quhet ekspozita jote Antropofenomenologji? Atëherë, në krijimin e kësaj ekspozite, pra në mbritjen e këtij pikë takimi, themi, është dashur një punë e madhe, e gjatë, punë studimore dhe jo thjesht të të bërit art. Mm-hmm. Sepse është një rrugtim i cili shkel në përshtigjet e mendimeve, ndjenjave, mendimeve, meditimeve të mia ndër vite. Unë jam rritur në këtë Shqipëri, jam rritur në një Shqipëri të viteve 90. Fundi viteve 80, 90, viteve 2000 dhe pas pak jemi në vitet 2020. Dhe shoh që Shqipëria jonë e dashur, e vogël, e madhe në shpirt, ende mbetet në një rrugë në tranzit. Sakt. Sikur se është dhe emblema e kësaj ekspozite. Tranzit sepse jetojmë midis parajsës dhe ferrit, midis të bukurës dhe të shumturës, midis të mirës dhe të keqes, të njerëzve të aftë dhe të paaftë, të cilët për fatin tonë të keq na drejtojnë, na udhëzojnë, na japin mendime, por që nuk na japin asgjë, sepse fundja, përfundimi është bosh. Dhe kjo ekspozitë përmbledh të gjitha këto mendimet e mia, ndoshta edhe vegjime kujtimesh. Bravo. Dhe mbërrim sot në një ekspozitë që quhet Antropofenomenologji. Përveç se një artist i mirë, një orator ekselent, Gripshti. A është ekspozita shqetësimi yt, Olcen, është revolta jote? Ekspozita është gjithçka që unë kam përjetuar. Kam përjetuar midis dy botëve. Unë kam jetuar, jam lindur dhe jam rritur në një farë moshe në Shqipëri. Më pas ndoqja studimet e larta jashtë vendit, sepse këtu nuk gjeja dot vetveten. Nuk gjeja premisat e mia, nuk gjeja një të ardhme. Por ja që përsëri u riktheva në këtë vend, sepse e dua fort. Si s'kurse e duan të gjithë shqiptarët, mendoj. Exact. Dhe për të sjellë këtu eksperiencat e mia, ndjenjat e mia, për t'i mishuruar në këtë vend. Është një vend i çuditshëm Shqipëria. Po, sigurisht. Dhe kjo ekspozitë të paktën e përcjell në të gjitha detajet e saj. Janë disa vepra, ekspozita faktikisht është ndërtuar në 34 punime, në të cilat çdo vepër përcjell një mesazh. Prek në mënyrë sporadike një moment, një çast Shqipërisë tonë. Dhe si ta tillë bashkohen në një unison të vetëm dhe krijojnë një korpus që është pikërisht antropofenomenologjia. Pra një lloj ndërthuri midis dy botëve, antropologjisë shqiptare dhe fenomeneve të cilat nuk kanë as kohë dhe as vend, por që gjendën kudo.
Ti luan shumë simbolika. Olsen, unë vura re dhe do t'i lutesha regjisë të fokuson të një re të madhe mbi tavanin e galerisë, që më qëndron të mbi kokë. Qëfar është ajo? Ajo është të themi kartolina e Shqipërisë. Shqipërisë për hershme. Ja, ku jemi, shikoje. Një copës reje, kjo si kur ka mbritur nga një qjell tjetër, ka qëndruar atje dhe është ajo qëfar është duke shpjeguar tani gripshti. Jepi. Kjo është një instalacion, është Parajsa dhe Ferri. Kam dashur ta etiketoj thjesht. Ndoshta e dëgjuar si titull, ndoshta i lodhshëm, sepse her pas here gjithmonë dëgjojmë këtë emërtim. Por mendoj që është dhe kartolina jon. Okay. Kartolina e një Shqipërie, nuk do ta egzagjeroj, të përhershme. Të paktën në kujtimet e mia që në vogli dhe deri në këtë moshë, unë kujtoj një Shqipëri të tillë. Jetoj midis një dileme të madhe. Midis një ndërgjeje dikotomike. Dikotomike sikurse është dhe Shqipëria, midis perëndimit dhe lindjes. Të bukurës dhe të shumtuar, sikurse e citova pak më sipër në hyrje, bisedës tonë. Dhe kjo është Parajsa dhe Ferri. Ne mundohemi të prekim qiellin, qiellin e kaltër. Por është një iluzion, sepse ne mbetemi në këtë tokë, në këtë tokë të shkret sepse për fajin ton, për mëkatet tona. Ne jemi njerëz, prodhojmë art, prodhojmë kulturë, prodhojmë fenomene. Por harrojmë që një ditë do të jemi edhe ne pjesë të këtyre fenomeneve, të këtyre antropologjive që ne vetë i krijojmë si njerëz. Dhe kjo është, themi, një lloj përmbledhje e këtij mendimi. Okej. Okay. Çfarë kanë punimet e tua, Olsen? Ka më shumë neoekspresionizëm apo surrealizëm konceptual? Unë vendos veten tek surrealizmi konceptual. Për dy motive, sepse piktura ime ose më mirë arti im përfshin dy element thelpsor. Pikturën surrealiste, e cila është piktura e ëndrave. Ësakt. Piktura e ndjenjes, piktura e shpirtërore. Por njëkohësisht shkon e shoqëruar dhe me elementët e konceptuales. Mm-hmm. Sepse nëpërmjet konceptuales, të paktën kjo rrymë, kjo frymë e artit, e cila lindi shumë para shumë vitesh, vitet 50 oh. Në artin evropian, më mëson që të largohem nga estetika tradicionale e zbukurës me do e mos. Dhe të fokusohem tek mesazhi. Punët, arti im duhet të komunikojë. Në të kundërt, humbet objektivin e tij dhe synimin e tij. Kuratori Tepe Lena, kuratori i ekspozitës, e quaj ti në acid gryes artin tënd. Do duhet të të pyes nga, a është në fakt arti bashkohor në vetvete një acid që bren, që nxjerrat e që ne që është për te? Arti i bashkohor është shpirti i njerëzimit, mendoj. Dhe nuk e zakzgjeroj ndoshta kur e përkufizoj si ta till. Ne kemi parë shumë rrymë artistike në të gjithë rrugtimin e historisë së artit botëror. Por sot kemi mbritur në ato vite dhe në ato kohë kur mendimi mbizotron mbi gjithçka. Ndoshta edhe mbi të bukurën, mbi estetikën. Mbi estetikën që na mësoi Platoni, Baumgarten në vitet 700 dhe kemi mbritur në vitet 2000, cilat mbi gjithçka mbizotron koncepti. Por qase që arti dhe artistët bashkohor kanë me ato çka e rrethon, me fenomenet. Pra ne jemi artistë, jemi denoncues të fenomeneve, por jemi edhe njëkohësisht bashkëtues me to. Jemi brenda këtyre veprave. Sikur se ndodhet në veprat e mia në këtë ekspozitë. Në ekspozitën tënde gjen shumë gri, natyrë me shirit të zi, ilaçe, depresion, trishtim. Pyetja. A je dhe ti një artist gri, Olsen? Jo, përkundrazi. A. Besoj se nuk kuptuam që në fillim të bisedës tonë që papioni im demonstron që unë jam i ngjyra, ndonse po është jam i zi, por është thjesht një efekt kontrasti. Dhe kontrasti më ndjek kudo, edhe në veprat e mia, edhe në krijimet e mia artistike. Qofshin këto artistike, të artit pamor, qofshin këto në studimet e mia shkencore. Ilaçet, fashot e zeza, nuk janë gjë tjetër, por janë element të cilat përplotësojnë, themi, mendimet e mia, reflektimet e mia, dhe unë besoj se ju i referoni një pune të caktuar, pa. Që është pikërisht eshtrat e natyrës. Pa. Eshtrat e natyrës është një ndër ato punë që është më aktuale se kur, sepse sot gjemi një Shqipëri, themi, ndoshta të terrorizuar në kuptimin e një zbrazësie të madhe, ku njerëzit ka nevojë për ajër,
ka nevojë për të gjelbërt, e gjelbërta mungon. Dhe kjo gjelbërta është ngjyrë mbi të gjitha. Më pas kalon në ndjenjë. Ndjenjë e cila na bën më të shëndetshëm, mendoj unë mendërisht. Dhe si ta tilla apo dhe njerëz më të butë. Pra, ngjyrat është thelbi, është ABC-ja e njerëzit. Dhe nëse këto mungojnë, sigurisht ne mbetemi bosh. Regjia po insiston, më duket mua që po insiston në faktin e një ja ku jemi. Po e mban gjatë në stop kamera. Bëjmë një analizë të këtij punimi. Çfarë vumre? Do doja një foto pararendse, një pjatë me ilaçe, të mbushur me ilaçe, mbi një tryezë ku ndodhet një pistolet. Ky është. E lexojmë dot? Patjetër. Kjo është puna në hyrje, po, në hyrjet e ekspozitës. Po. Është imazhi, është fytyra e Shqipërisë tonë. Shqipërisë së krimit. Kronikës së zezë, të një Shqipërie eremite, të një Shqipërie të varfër kulturarisht, sepse mjafton të hapësh televizorat dhe shikojmë dhe bombardohemi nga krimi i organizuar, nga gjithçka e zezë. Nuk dua ta fokusoj bisedën time në fenomenet të themi klishe, por dua ta fokusoj në bisedën të të reflektuarit. Është një ekspozit ku reflekton bi realitetin tonë, dhe faktikisht ky është realiteti. Është arma, janë ushqime të tengopra me hormone, të cilët ne nuk dim se çajmë, ne hajmë ilaçe. Ne shkojmë në spitale dhe nuk gjejmë shërbimin e duhur. Shërbimi që gjejmë janë pikërisht ilaçet. Ne na japin një recetë për ilaçe dhe ilaçe marrim, por nuk dim se ç'marrim. Dhe ky është realiteti jon, i zi. Ne tash pak më sipër, jemi të ngulur në këtë realitet. Shpresojmë që të kapim qiellin e kaltër, parajsën e dëshiruar, diku ishte toka e premtuar, perëndimi, por ja që nuk doli kaq e premtuar, sepse u rikthyem këtu dhe gjetëm po të njëjtin realitet. Ose pse më duket mua se në ekspozitën tënde nuk gjen asnjëherë një fund dhe nuk merr asnjëherë përgjigjen që do. Më ka ndodhur mua apo mendoj që është një ekspozitë unë të paktën e kam menduar ku kushdo nëse do ta vizitoj, do të gjej vetveten. Në një apo në një tjetër punë. Është një ekspozitë e cila nuk përfshin vetëm trishtimin, nuk përfshin vetëm aspektet negative, sepse Shqipëria nuk është vetëm kështu. Mirë, po mbizotrojnë. Mbizotrojnë, patjetër. Shiko, në një luftë, themi, midis të mirës dhe të keqes, edhe ne si qenie njerëzore, më tepër kujtojmë në kohë të keqes se sa të mirën. Sigurisht, është ajo që bëhet. Dhe si atill, ndoshta në këtë ekspozitë mundet që një shije të mbetet pas i del të një negativiteti, por në fakt nuk është kështu, sepse kemi plot vepra të cilat sigurisht është alegoria e jetës. Po. Që merr të themi një diskursus apo një apologji të jetës, ne lindim, martohemi, jeta ka tre hapa të rëndësishëm. Pra lindjen, martesën dhe vdekjen. Dhe vdekja në këtë vepër nuk është e konceptuar në të zezë, në të zezën e kësaj mbulese, por është e konceptuar bardhë dhe kuq. Barsia, parajsa, e kuqja e ferri. Ne gjithmonë kemi një sekret brenda vetes. Dhe nuk i diet asnjëherë, sepse gjithmonë duke ndjekur këtë lloj rrugtimi edhe brenda ekspozitës, ne mbrim në një tjetër vepër, që është kosciencia. Është piktura e cila është e bërë me ngjyra të gjelbërta dhe me të gjithë pasqyrën e thyrë poshtë për tokë. Aty ne përballemi me kosciencën tonë. Dhe shohim, a jemi vërtet kaq të mirë? Apo jo. Okay. Këta e le pasyre s'ta thot. E ti që po më pëlqen analiza jote, Olsen, çka më bën që ta risho edhe njerë me këtë koncept, me këtë vizion që ti po mas bërthen. Do t'i lutesh a regjis tani të kalojmë në disa nga punimet, sepse kam nevoj t'i diskutojmë së bashku me autorin. Këtu jemi në një proces të qepjes, të rikëthimit të virgjëris. Jo. Nuk është kjo. Jo, sepse kjo është një tjetër fytyrë tronditëse për shoqërinë tonë. Po. Për shoqërinë tonë si jo vetëm si shoqëri shqiptare, e cila e ndjen akoma dhe më tepër këtë lloj ndjesie. Në fakt kjo është një video instalacion e cila sjell në vëmendje ngre një shqetësim, ndoshta e përgjigje të disa pikpyetjeve të mëdha, sikurse është tranziti. Tranziti në disa aspekte. Tranziti si shoqëri, por tranziti edhe si ndjenjë, si ndjenjë brenda një trupi që ndjehet diçka tjetër. Dhe këtu nisi me një tranzit të një gjinie, një mashkull i cili kalon në një tjetër kalim.
dhe mbrin, mbrin një gjinin tjetër, në gjinin femrore. Femrore. Pra kalon një lloj percorso, mendor, filozofik, psikologjik, që është shumë i rëndësishëm për të kryer këtë lloj procesi, por faktikisht në Shqipëri është tabu. Por ne duhet t'japim një zë dhe më të mirën se mund ta japi një artist bashkëkohor, që un pak më sipër edhe thash, arti bashkëkohor duhet të komunikojë, të përfshi, nuk mund të jetë thjesht i bukur estetikisht. Sakt. Në të kund do të ishte bosh, të bukur estetike kemi parë, e kanë bërë të gjithë, që nga arti i rilindjes evropiane deri në vitet e Van Gogut. Tani është arti që të vënë. Po tani jemi arti që të vendosi në funksion, logjikën, arsyen, dhe të komunikojmë me mesazhet e tij. Shohim një foto të radhës, një punim të radhës, tek të cilat të... Dhe ky është një proces i gjallë, që në Europën perëndimore ose në botën e qytetëruar tani më e kanë tejkaluar këtë fazë. Por që në Shqipëri është ende, themi, i frikshëm. Sepse kemi disa vepra tjera, nuk është e vetmja. Kemi ngujimin, po. Por kemi virgjiritetin. Pra është ende tabu në Shqipëri. Është ende tabu që në një vajzë ta marrësh jo të virgjër. Le ta themi. Saktë. Mos të ngurojmë ta themi këtë. Jo. Mos shohim Tiranën. Tirana është kryeqyteti i Shqipërisë. Okay. Oh, por të qëndrojmë tek vetvrasja e depresionit, më korrigjo kjo është, ëh? Po, patjetër. Shikoni, në pamjet parë është thjesht një çarçaf i varur në një litar ose çrënsi ka. Por, jo, gabojni, ka shumë shumë mendim, ka shumë shumë i jetë brënda një qarqafi. Ku jemi këtu? Që është vetvrasja e depresionit? Vetvrasja, unë për këtë vepër në mundem të them, unë jam frymzuar shumë nga Adrian Klosi. Okej, okay. Esakt. Jam djerë shumë i dhimshëm në momentin e mora vesh të lajmë shumë të trishtuar. Kam qenë një ndjekës i mendimit të tij si një person ekletik dhe mbri pikërisht në këtë vepër. Por si ky person ne nuk njohim se sa ndodhi në Shqipëri, që nuk i njohim, nuk i shohim, janë pa zë. Dhe kam dashur t'i jap zë pikërisht me këtë instalacion, që njerëzit kanë mbritur në një nivel ku edhe shpresa e ka vdekur. Dhe bashkë me këto, dhe jo më kot e kam titulluar vetvrasja e qenjes, vetvrasja e njerëzve, sepse është një vetvrasje që nuk është thjesht fizike, por është edhe mendore. Në fakt, njerëzit paraprakisht kanë vdekur mendërisht, i kanë vdekur shpresat. Është një bardh këndzin ajo, një bardh që përcjell pafajsinë tonë. Ajo është një e bardhë në pamjet parë, por në fakt është një e zezë. Ja pra. Sepse fundi është një zi, nuk është një më i bardhë. Pra jo më kot e thash që ne vdesim paraprakisht mendërisht. Ku shpresat vdesin dhe nuk shohin dritë, dritën e kuqe, dritën e jeshile, pra ngjyrat, atëherë kemi vdekur dhe fizikisht. Ndon se jo, në të vërtetë. Dhe mesazhi që është i shkruar në atë letër është një mesazh ku unë jetova, por nuk kuptova asnjëherë kuptimin e jetës. Dhe sot po vdes, pa kuptuar asnjëherë se sa kam jetuar. Shumë e gjetur. Ka shumë filozofi brenda, nuk ka vetëm art. Olsen Gripçiarin hyn në thellësi, në ADN-n e veprave të tij, duke bërë një shpjegim shtërues. Në për të kuptuar ashtin e frymëzimit të tij. Tati frymëzimi që ka sjell 34 vepra në një ekspozitë. Edhe pse janë të veçanta, përbëjnë një Shqipërinë tonë lakurike. Ecim regjëm ndihmon me një punim të radhë, sepse kam qef sot të shkoj për te. Asaj çfarë herën e parë, herën e pash dhe pothuajse kuptova përgjysmë. Tani jam duke kuptuar gjithçka. Jemi në Europën, e Bashkuar të Lirisë. Por në fakt këtu është një Europë e coptuar. E coptuar, e saktë. Ne jemi rritur me ndjenjen e një Europe. Bukurinë e saj, artin, kulturën, ne jemi në zemër të Europës, por jemi dhe aq larg Europës. Dakor, po. Europa që u ndërtua me disa parime në vitin 54, okay, po, në traktatin e Romës. Është pse është pak e krishtëzuar me atë të Krishtit në... Është e krishtëzuar sepse Europa në fakt mbylli kufit, kur në fakt në parimet e saj, në traktatin e Romës, kishte pikrisht paqe në krye fjalë. Okay. Jo se sot mungon paqja, por fakti i mbylljes suportave kundrejt të tretve bën që mua
të reflektoj dhe të kryoj një Europë me tela. Sakt. Sepse e vërtet është kjo, e telave me ngjepa. Sakt. Dhe ku hidhet faji mbajtas dhe djathtas, lart dhe poshtë, dhe që yjet e saj të shëndritshëm me ngjyrë të verdhë kanë rënë për tokë, kanë humbur vlerën e tyre. Okay. Dhe kjo është Europa e sotme. Bravo. Europa që un kam përcjell dhe kam sjell në këtë ekspozitë. Europa ime fundja. Europa jon. Ajo që ne kujtojmë se oh, sa e nderojmë. Po tek e fundit brenda telave me gjëmba do të jemi nesër pas nesër edhe ne. Dhe dua të theksoj që un jam pro. Pro Europës. Sigurisht. Por një Europë të vërtetë, të sinqertë, me të gjithë të barabartë. Saktë, shumë e gjetur ky rreth i telave me gjëmba. Në fakt në pikturë vërehet jo vetëm rrethimi ose zëvendësimi i këtyre yjeve, por është edhe një Europë simbol që në antikitet i cila parafytyrohet ose simbolizohet mbi demin. Po. Dhe është një Europë e cunguar, po ti vesh re, në krahët e cunguar, sepse realisht transparente, sepse ka humbur soliditetin e vet. Shumë e bukur. Dhe vërtetësinë e vet. Okej. Okay. Unë do të propozoja që këtë punim t'ia çonim në zyrë Johannes Hanit ose do ishte shumë e bukur. Imagjino ta kesh një nga drejtuesit komisioneri i lartë për shumë për zgjerimin, ta kishte për ditë në zyrë këtë Europë. Sa të reflektonte më tepër. Eci me një vepër të radhës. Ku do na çojë? Presim pak. Okay. Gjithsesi, është një ekspozitë, sikur son e thash, që varion. Mm-hmm. Varion dhe përbashkon. Përbashkon mendime, këndvështrime, dhe vjen e tëra në një antropologji, pra ndërthurit elementeve dhe tonë kombëtar, të traditave tona. Pra ndaj thash që nuk është e gjitha në gri, në të zezë. Ka plot ngjyra, ngjyrat e jetës fundja. Jeta ka plot ngjyra. Saktë. Dhe nuk duhet të jemi asnjëherë pesimist. Ktu çfarë jemi? Ku jemi? Ky është një ndër ato elementë, një varg hudhrash. Një varg hudhrash. Po, nga ata që mbajnë katundaret nëpër shtëpirat. Po. Dhe në verandat e shtëpive të sapo ndërtuara. Dhe është një varg hudhrash që për shqiptarët vlen shumë, sepse është syri i keq. Ej, supersticion. Dhe unë doja që dikush që do vinte, ndoshta me sy blu, thonë që të hajnë më sysh. Po. Por jo, shkoj shumë bukur. Shumë gjerë. Sepse është një pjesë antropologjisë tonë. Dhe kur thujet, më ka tërhequr shumë, duke lënë me janë shaka. Më ka bërë shumë përshtypje kur thuajt perëndimor vinë në Shqipëri dhe mahniten, gati mbeten të hipnotizuar pas këtyre simbolikave, pas brirëve të dashit, pas hurdrave, pas këtyre dordolecëve të varur nëpër shtëpi dhe pyesin veten, çfarë ndodh këtu? Kur e shikon në një herë të parë, mendon që është një diçka kalimtare, kur e shikon në vazhdimsi, ngre pikpyetje të mëdha. Por kjo është nuk është gjë tjetër, por është një lloj, themi, stigmatizimi që shqiptarët kanë në përqasje me të keqen. Mendoj që është një kulturë, themi, e trashëguar nga perandoria osmane ose orientale, sepse e gjejmë edhe në Greqi, në gjithë vendet e Ballkanit. Por që unë kam marrë si një pjesë të antropologjisë shqiptare, sepse fundja kusht filli ndarës midis antropologjisë dhe fenomenologjisë. Është shumë i hollë. Po. Fenomeni është i përkohshëm, është shumë i shkurtër, sidomos në këtë Shqipërinë tonë, që fenomeni ka fenomeni, nuk lën hapësirë, ndërsa antropologjia mbetet, dhe është më gjatë në kohë. Saktë. Ekspozita jote nga vizitohet, Olsen, nga cila fasho vizitorësh, të rinj, të vjetër? Unë mendoj, të them të vërtetën, nuk e di, por unë do doja shumë të them pjesën tjetër në dalis, do dëshiroj që të vizitohet nga të gjitha grupë moshat. Saktë. Sepse në të gjitha grupë moshat, kjo ekspozit gjen dhe komunikon me to. Kjo është, kjo është misioni. Vepra që ne një kafaz zogu, po ç'duhet një kafaz zogu atje? Kafazi zogut ka një simbolik shumë të veçantë. Për mua shumë e ndjerë, bashkë me një vepër tjetër. Sjell në vëmendje një element antropologjik, fenomenologjik. Do të thotë ai lodhshëm që e përmendur shpesh këtë fjalë. Por për mua janë dy kolonat të kësaj ekspozite. Dhe kjo ka të bëjë me ngujimin. Me ngujimin e kulturës veriore, që është aq e trishtuar, aq dramatike, por aq dhe e bukur, është një vlerë. Një vlerë në kuptimin e antropologjisë. Me sakt. Sigurisht, në vitet 2016, ne duhet të tentojmë të shkrim ja, këto akuj. Po, qërë ka në sfond kafazi? Ju sot, në fakt, shikohet një kafaz po, i zbrazur. Me sakt. Por në fakt, aty është një pullumb. Mm-mm. Gjendet një pullumb. Një pullumb i bardhë,
pullumbi paqes. Sepse shpirti brenda këtyre trupave, të cilët nuk gjejnë hapësirë, është një shpresë e mbytur, pra jetojnë, por janë të vdekur që hecin. Dhe si ta tillë, bashkë me këtë simbolikën e përpajsjes tipike veriore, kron një, themi një apologji të kësaj natyre dhe të këtij përqasje veriore që ende sot nuk gjen zgjidhje, por që un kam dashur ta sjell në qendër të vëmendjes, dhe pse jo? Të ngrej reflektime, dhe të ngrej, të themi, të rit të njohin se ç'ndodh në pjesën tjetër të Shqipërisë, pra mos mbeten brenda kësaj suazës së Tiranës tonë të bukur. Tek antipodi invers 2016, un pash dy shqiptar, njëri mashkull dhe tjetra femër e tejveshur, me burka, me ën. Është kjo Shqipëria? Është Shqipëria që ndoshta ne na ka rrëshqitur. Ndoshta po na rrëshqet akoma dhe më tepër. Dhe ne jemi indiferent. Jemi indiferent kundrejt kësaj. Por nuk duhet jemi. Ne artistët jemi pikërisht këtu për këtë. Nëse dikush nuk e bën, ja se ne jemi për të bërë diçka. Për të bërë dhe për të përcjellë një mesazh të fortë. Një mesazh që të ngrej, nuk e egzageroj alarmin, për të bëjë të reflektoj. Në fakt, në atë video jam dhënë. Pra artisti që bëhet pjesë e veprës ti, artisti si krijues dhe artisti si shijues, por artisti dhe si pjesë përbërëse, si një ndjesi e veprës. Pra një mashkull me plot ngjyra vezulluese, ka padaji, me plot fuqi të imazhit dhe një femër e mbuluar. Me këto nuk duhet të paragjykoj askë. Nuk jam paragjykuar as pak. Respektoj çdo kulturë, çdo mendim, sepse edhe unë nuk jam perfekt, edhe unë gaboj, dhe bëj plot gabime. Por ky është një reflektim imi, reflektim i shpudhur nga faqet e ditarit tim, i cili sjell në vëmendje pjesë tragjike, ku ne sot jemi të gjithë përfshirë. Bota është rënditur nga këto mesazhe. Dhe pse jo? Ta sjellë në një mënyrë artistike, ku ky mesazh të interpretohet dhe të komunikohet me këdo, sikur se çdo kush mund ta perceptojë në mënyrën e tij, me kulturën e tij, me intelektin e tij, pa që nevoja ti kanalizojmë, ti drejtojmë dhe ti imponojmë njerëzve. Pra jemi në një liri. Jemi pikërisht në atë Europën që ne dëshirojmë. Dhe të flasësh për këto problematika, këto fenomene, mendoj që nuk është negative, por kundrazi, i jep vlerë. Dhe unë si të atilë e kam vlerësuar. Një çift që po lidhej, po vetë lidhej live. Regjia më ndihmon edhe një fragment që sapo e shfaqem, ja ku jemi. Unë e pash, okay, bëra analizën time, po do të dëgjoj. Është një vepër përsëri portretizon mua dhe bashkëshorten. Një vepër cilën mendoj që të gjithë qenjet njerëzore e ndjejnë dhe përjetojnë jetë, ndoshta edhe më shumë herë. Okay. Por që mbetet puro ndjenja, themi, e parë. Nuk është gjë tjetër, është ngjizja. Ngjizja midis dy njerëzve. Saktë. Midis dy shpirtrave. Midis dy perceptimeve, midis dy botëve. Në këtë rastin konkret, midis botës time dhe botës Oltës. Atëherë, ajo lidhja është një lloj prangimi, Olcen, një lloj prangimi? Jo, është një lloj përqafimi me jetën, okay. Me dashurinë, fundja. Dy njerëz që njihen dhe janë të huaj, dhe jeta i bashkon pak nga pak dhe i lidh, derisa ato bëhen një. Një të vetëm, që fundja triumfon dashuria mbi to. Dhe ky fill i kuq i cili i qarkon rreth e përqark dhe i afron akoma dhe më tepër me njëri tjetrin. Dhe është simbolika e dashurisë, ngjyra e kuqe, ngjyra e tërbimit. Cila është shkolla jote? Është shkolla italiane e artit, Olcen? Është shkolla perëndimore. Unë vërtet kam studiuar në Itali, kam bërë dhe studime në vende tjera, midis Spanjës dhe Francës, por përqendrimi im më i madh ka qenë Italia. Italia ka qenë që në vogli një synim, një ëndër që u prek, u realizua
dhe që sot jam rikthyer në Shqipëri për të dhënë eksperiencën time, ndonëse modeste, po për ta dhënë atë, për ta dhënë dhe për të ndezur disa drita. Disa drita cilat ndryqojnë mënyrën se si mendohet, perceptohet dhe një përqasje të re kundrejt artit bashkohor, por kundrejt edhe studimeve mbi historinë e artit shqiptar. Pra, për të sjellë një diçka të re, tre në time fundja, nuk është e gjitha, por është e reja e Olcen Gripshit. Okej. Okay. Ma këthemi edhe njërë qiftin, sepse më lindi një ide. Okej, okay, së bëj një stop kamera. Kush mendon se një marrëdhënie bashkëshortore shkon detyrimisht vaj, gabohet. Do thoni, çfarë është kjo fjali e futur si pyk? Sepse në panelin e dytë, unë do të flas për një çift, thë ndryshe, për një vepër që quhet një jetë me ty. Do shta është ai çifti atje, do shta është çifti që do të vi, po shënsi ka. Një jetë me ty. Një martesë që zgjat në ulimin, apo një martesë që ka ulje të ngritet e saj. Do t'imi pas pak. Olcen, falenderoj fort. Unë diva mirë me prezencën tënde. Faleminderit ju. Të komplimentoj për çfarë ke bërë. Ishte një kënaqësi e madhe. Kënaqësi është e imja. Dhe mos harroni, nëse doni të prekni Shqipërinë tuaj lakuriqe, sikundër Olci solli Shqipërinë e tij lakuriqe. Shkoni në Galerinë e Arteve për të parë një Shqipëri tjetër, atë që nuk e hasim shpesh në ekranet e vegjël, gjithë dritë dhe vezullime të televizioneve tona, por Shqipërinë e vërtet, aty ku ka gri, aty ku rëra është e zezë, aty ku lumenjt janë të ndotur, aty ku plerat janë më plera. Olcen Gripshi e ka sjell me artë, me goditje, për këtë unë të komplimentoj. Ju falenderoj shumë. Mirë, stopohemi, për pak qasë të publicitet dhe rikthehemi, tre aktorë, të një komedie vin këtu për të rrëfyer se përse martesa është një gënjeshtër e madhe. Publicitet.